Zënë rive, ditë me parë, Komune Gjiliani, për mëherët edhe Gjakovës, ka në ndërmarë masa që me një urdhër të veçantë të ndalohet më të mëdhenësve që të mbajnë kurse në shkollat publike, dhe dhe të mëdhenësit e vetë. Sa e keni përkra ju këtë iniciativë? Po, ne si ministri jemi të interesu për në ngritë cilësinë arsimi. Dhe kjo automatikisht e ngritë cilësinë në arsim, edhe ne e përkrojmë si Ministrit Arsimit. Si që deni, Ministria ka një uzem administrativ për nësë të cilët e ndalion që mësim dhënësit me iftu në dhënësit ose me përdur metodat ndryshme që ata të ndjekin kursit për në dhënësit e vetë. Kjo është ndalume, dhe në momentin që komuna ndërmerë masa në këtë drejtim, nga Ministria Arsimit e është në regullë, ne e përkrojmë. Nëse ka qenë ndaluar, atëhe pëse si ndërmarë masa dheri tash nga Ministria Arsimit për inspektorët, për mi ndaluar që në shkollat publike mos në banë kurse? Po, arsa kanë mujtë inspektorat të ka dalë në për terenë, dhe disa herë ne kemi informuar dhe shkollat edhe. Mirë po, si pas inspektoriatet atas një herë nuk kanë host në rast të konkrete me një shkollë, kur mësim dhënësi ka të tunë dhënësit e vetë dhe me majtë kërës nuk i kena pas informatat e sakta, dhe deri sa nuk ki informatat e sakta, dhe kena pas informatat që po majnë kurse me nëzënësit tjërë, jo me nëzënësit e vetë. Edhe kjo ka qenë arsua që nuk kena mujtë pa pas informatat sakta dhe me ndërmarë hapa, kështu që uzimi administrativ duhet të zbatuhet. Edhe komunat të cilat ndërmarë një rastil, ne i përkrahim. Mizetat e ka vrejt edhe nga prinderit për më mbajtjen e kurseve me që nëzënësit po kursëzohen, që nëse shko në kursë mund të këtë peshe, nëse mbajtë mësimin vetëm në shkollë, jo. Lejohet kjo? Jo, nuk lejohet. Mësimin dhënësit du të gjej forma që ti më rrirë rezultatet e preqshme me nëzënësit e tyre. Jo e dini që mësimin dhënësit ka drejt me organizua dhe orështis për ata nëzënësit e cilët kanë vështërsi në të nëzënën. E jo ta tëftohen pastaj dhe të mohen kurse me nëzënësit e vetë. Kështu që këto gjona nuk jenë të lejuara. Mizetat e vetëm në Gjiliani, nërëm informacion se ka mbi 60 mësimin dhënësit që mbajnë kurse në shkollat publike. Do të bjerë kjo numër dhe cili do të jetë angazhimi ju që vërtet në Gjiliani, për edhe në komunat tjera, bjerë numëri atyre që mbajnë kurse në njërë ilegale? Sigurisht që po, kurset ilegale janë të ndalume me legjë. Thashe dhe mozën administrativ nga Ministri i Arsimit, po edhe në që ose dikush mbajnë kurse nuk i përgjigjet shtetet, që ofë me taksa, si të janë të regulluar adhe me legjë, atër kjo shkelje dyhere ligjit, kështu që pa tjetër që këto cena duhet të ndalohen. Cili do të angazhimi inspektoratit të Ministrisë suaj në përteren që ndalojë këtë veprimtari? Po, unë thashe dhe me përpora, ne jemi në teren për gjithdo ditë edhe në momentin që hasëm informatat prej në zanzve ose prej kolegve të mësim zanzve të cilët organizojnë mësim atër dhe sigurisht që ne du të marri masa se uzimi administrativ duhet të zbatot. Ne si ministri jemi në këtë drejtim që të zbatot uzimi administrativ dhe sigurisht që inspektoriati në qofë se hasë në njëra se til do të ndërmer masat si që të përcaktura dhe me uzim administrativ. Mizetat e mësimdhënësit që japin mësima, po mbajnë dhe kurse private në shkollat publike, jenë të shgënjur me këtë vendim të ministrisë, por edhe të drejtërive komunalit, Gjilianit dhe Gjakovës? Nuk e besoj, nëse mësimdhënësat të cilet morën mbajnë kurse, mësimdhënësat e vetë, nuk besoj që do të shgënjit asë të një, sepse kjo nuk është e drejtë. Edhe në momentin që shgënjit dikush atër mbajnë edhe përgjësin vetë. Po, une nuk besoj që do të shgënjit asë drejtoria komunale, asë prindi, sepse duhet gjetur forma në njërë ligjore që të ngritim kapacitetet e nëzënësve, e jo me nëzënësit e vetë duke kushtuar qofta ta me nëtë ose në forma tjera që ata të përfitojnë për vetën e tëre. Unis me Gjiliani dhe Gjakovën, do të zgjerohet kjo ordres edhe në komunat tjera që mos të mbajnë mësim apo kurse në njërë ilegali mësim dhe nëzënësve? Po, si jo, po ordresa është. Në momentin që hasë dikush të ju shkeli uzibi administrativ, atër është bara dhe sepse edhe komunia dhe ministria dhe drejtorit komuniale dhe inspektoriate ka një përgjësi tjilë. Edhe besoj që këto cene do të regulohen, sigurisht do të vëzhgohen edhe do të analizohen edhe do të penalizohen atat të cilët i shkeli në uzimin administrativ. Dhe përfëm, cili do tjetë mesajë ju e përëm së më dhënësë që kanë bajtur kurse të tjila ilegale, tash në mbajnë dhe ndoshta vazhdojnë që një mbajnë? Jo, në nuk e besaj që do të vazhdojnë kjo forme, si gruja ta do të gjenë format ndryshme që të ngritin shkasit e nëzënësve të tëre, ndërsa kurse me nëzënësve të vetë nuk besaj që do të vazhdojnë të imbojnë kurset.